Atmosfera në shtëpinë e Big Brother VIP Kosova është ngarkuar së fundmi me debate dhe përplasje mes banorëve, një nga konfrontimet më të fundit që ka tërhequr vëmendjen e publikut përfshi Ilirianën dhe Ardin, të cilët u gjendën në qendër të një debati të ashpër. Gjatë një përplasje verbale në shtëpi, Ilirianën le të kuptohet se Ardi ka pasur tendenca për të imituar Yllë Limanin, një prej yjeve të muzikës së skenës kosovare. "Ti e kopjon Yllë Limanin," i tha ajo Ardin në një ton akuzues. Kjo deklaratë insinuon mungesën e originalitetit ndezi një debat të nxehtë mes dy banorëve. Situata u bë akoma më tendocë kur Ilirianën hodhi një tjetër akuzë ndaj banorit, duke i thënë se Ardi shfaqte xhelozi. Kjo sugjeron një dinamikë më të komplikuar mes banorëve, ku emocionet dhe ndjenjat personale po bëhen gjithnjë më të dukshme. Ardi nga ana tjetër refuzoi të pranonte akuzat e Ilirianës, duke mbrojtur qendrimin e tij dhe duke mohuar se ka imituar këto ose ka shfaqur cilësi xhelozie. Përgjigjet e tij nuk u morën lehtë nga Ilirianën, duke shtuar më shumë tension në situatë, e cila nuk ka pasur një zgjidhje të menjëhershme. Ky incident ka shfaqur tensionet dhe ndërlikimet e marrëdhënieve që performohen në shtëpinë Big Brother VIP. Dhe ngre pyetjen nëse këto akuzat do të kenë ndikim afatgjatë në bashkëtesën e banorëve dhe në atë se si ata do të shihen nga publiku jashtë shtëpisë. Nga ana tjetër, Ardi në hyrjen e tij brenda shtëpisë shfaqi interes për Shipe Hysenaj, duke e quajtur një vajzë simpatike, e si ka dëshirë të një më tepër, madje duke bërë deklaracë se së bashku mund të kenë 20 fëmijë, por së fundi shoqëria mes tyre ka marrë fund, ku nga ana e Ardit është shprehur se nuk i kanë pëlqyer cilësitë e Shipes, dhe për këtë arsye ka vendosur të largohet.